Partia e Metës dhe Kryemadhit mori goditjen e madhe. Lefter Koka jep mesazhin e fortë. Kandidati Partisë Socialiste i renditur i shtati në listën e Partisë Socialiste në qarkun e Durrësit. Lefter Koka tha se LSI ka lindur për inat të dikujt dhe po zhduket për inat të dikujt. Koka tha se LSI nuk ka themelues, ndërsa si pas ti ndjek filozofinë e datës së skadencës. Si pas ti, çdo kush që është në atë parti është me datë skadence. Rezultatet ishin të pritshme, LSI lindi për një inat, po zhduket për një inat të dikujt. Nuk mendoj se ja bëra gropën LSI-s. LSI nuk ka themelues, u themelua në 2005 dhe në 2009 nuk është asnjë nga themeluesit. Filozofia është se atje çdo kush është me datë skadence, të jesh pjesë e saj. Duke ju referuar votave, do të jetë 8 me 6, tha Koka.